Në mbledhjen e sot me të këshillit politik, opozita, ashtu si që kishtë deklaruar, nderoj, pra zbatoj atë pjesë tjetër të marveshjes 5 qershorit, që kishtë të bënte me trajtimin e rekomandimeve të odirit që përfshirë në pikën 11 të marveshjes 5 qershorit. Qështje për shqitblerin e votës, presionin që bëhet mbi zgjedhësit, mbi abuzimin me burime shtetërore, dhe çdo veprim, vepër tjetër penale e cila dëmton zgjedhjet. Një paketë e cila sot u dakordsua dhe është e detyrueshme për parlamentin për ta miratuar pa ndryshime, siç është rënë dakord me 14 janar dhe siç është rënë dakord edhe me 5 qershor. Ajo që është miratuar këtu duhet miratuar pa ndryshime. Sigurisht kjo nuk e përmbyll marrëveshjen e 5 qershorit, sepse është dhe një element tjetër shumë i rëndësishëm, që është depolitizimi i administratës zgjedhore. Është rënë dakord që në të ardhmen, mbas zgjedhjeve të ardhshme parlamentare dhe vendore, administrata zgjedhore do të jetë miks dhe ata që do të marrin vendimet nuk do të jenë administrator politik, por do të jenë të caktuar jashtë politikës. Dhe gjithashtu partitë politike do të kenë rolin e tyre në monitorimin e procesit. Pra është një detyrë të cilën Këshilli Politik ende duhet ta përmbush mbi bazën e diskutimeve dhe mbi bazën e marrëveshjes 5 qershorit. Ajo që ne gjithashtu bëm të qartë është që çdo veprim i njëanshëm, i cili, siç e thonë dhe sot dhe deklaratat e gjithë partnerëve strategjik, minon dhe nxjerr nga shinat arritjen e marrëveshjes 5 qershorit dhe produktin e saj, pra ndryshimin në kodin zgjedhor, çdo gjë është i papranueshëm, nuk është për diskutim përveçse në Këshillin Politik me transparencë, gjithëpërfshirje, konsensus. Çdo gjë tjetër minon dhe shkatron atë marrëveshje të rëndësishme e cila sot u përshëndet nga gjithë partnerët ndërkombëtar. Siç e keni ndjekur nga të gjithë deklarimet e partnerëve ndërkombëtar, një çështje tjetër e cila është hedhur në tavolinën e Këshillit Politik kanë qenë dhe ndryshimet kushtetuese, që kanë të bëjnë me të ashtuquara listat hapura. Opinioni publik duhet ta di që propozimi fakti kryer është depozituar vetëm para 2 ditësh në tavolinën e Këshillit Politik dhe ky diskutim është imponuar që të kryhet brenda 6 ditësh. Do doja të fiksoni në memorien tuaj që të gjithë ju dhe të shqiptarët që na ndjekin, që nëse për kodin elektoral, marrëveshjen e 5 qershorit, u deshën mbi 6 muaj, sepse konkludoi sot pikërisht në datën 23, kërkohet pra që kushtetuta e vendit dhe sistemi zgjedhor të ndryshohet vetëm për 6 ditë. 6 muaj për kodin dhe 6 ditë për kushtetutën. Kemi shprehur qartë që Këshilli Politik është i vetmi forum gjithë përfshirës që mund të diskutoj gjithçka, edhe këtë çështje. Por kurse si në logjikën e faktit kryer dhe e 6 ditëve sipas Edi Ramës dhe tyre të Qametit. Bëhet fjalë për ndryshime të cilat nuk kanë nevojë të hedhin hyjë syve shqiptarëve, janë ndryshime që nuk janë për të zgjidhur hallet dhe ankthet e Edi Ramës, po janë ndryshime që duan të japin shqiptarëve realisht ato mundësi zgjedhore që ata do të donin, po i do të zgjidhin vetë. Këshilli Politik dhe opozita në Këshill mbetet e palëkundur në vullnetin që e diskutoj çdo çështje, sigurisht duke përfunduar 5 qershorin me të gjithë elementet që zoti Bylyk Bashi nënvizoi, por pa logjikën e faktit të kryer, pa trysninë e imponimit dhe duke dhënë të gjithë hapësirën debatit e diskutimit gjerë dhe vendosjes popullit. Sepse keni parë që në emër të popullit, pra të vullnetit të popullit, flasin hajdutët e votave të popullit të certifikuar si të tillë. Pasi certifikimi i tyre është kombëtar dhe ndërkombëtar. Dosjet 184339 të vjedhjes dhe të plaçkitjes votave kanë autor pikërisht këta që sot flasin në emër të popullit. Sigurisht u sheshuan çdo lloj dyshimi. Cili debat bin çdo shqiptar. Një diskutim gjithëpërfshirë në politik i cili merr kohën, hapësirën, merr gjithë ekspertizën e duhur kombëtare por dhe ndërkombëtare, sikur se kanë marrë këto 6 muaj për hartimin e kodit,
që pati standardet mira dhe u përgjigje standardeve cilët Europa dhe Amerika i mbështet, dhe kjo ka qenë vullneti i palikundur. Çdo pretendim që ofë dhe aji zotit gjiknuri para pak minutash për gjoja munges të vullnetit opozitës, është krejtësisht e kundërta. Majoranta nuk do të diskutoj. Do faktin e kryer, do datën që paracakton ajo, do dhe verdiktin, pa ditur se ku shkojmë. Shqiptarët duhet dinë që u propozohen ca ndryshime kushtetuese në parlament që s'dihet se ku shkojnë. Që s'dihet si përfundojnë, s'dihet që synime kanë, s'dihet si do definohen. Dhe që kanë vetëm një qëllim, të thyejn digën e vjedhjes votave që i krijon 5 qershori. Pasi 5 qershori ndan zgjedhjet normale nga zgjedhjet e vjedhura të manipuluara. 5 qershori është garanci për këto zgjedhje, shëmbja e saj do thot hapje, shkyerje e punësive për të manipuluar e për të prishur procesin zgjedhor. Kështu që ky vullnet i pandryshuar që diskutojmë, po të refuzojmë që kushtetutën të ndryshojmë për 6 ditë, kur për kodin na u deshin 6 muaj, është sigurisht bindja e një opozite serioze dhe të përgjegjshme. Faleminderit. Tash ekspertët thonë se çështja e listave të hapura nuk i prek koalicionet. Paktën se sikurse u shpreh dje kryeministri se ata ishin shprehur brenda. Pretendimet e kryeministrit për të hedhur hiç syve shqiptarëve janë të shkruara qartë ajo që duan të bëjnë ata. Zez mbi të bardh kërkojnë që të heqin mundësinë shqiptarëve që të garojnë ose të votojnë një ofertë publike të partive politike, sepse do që të shkojë tek pazaret me dyert mbyllura. Por kjo nuk është çështja. Fakti i kryer dhe vendosja e një date e cila është caktuar vetëm nga kryeministri bie ndesh me deklaratat e sotme të partnerëve ndërkombëtar. Çdo ndryshim dhe duhet diskutuar me transparencë, gjithë përfshirje dhe konsensus në këshillin politik dhe duhet marrë kohën dhe thellësinë e nevojshme të diskutimit para se sa të miratohet. Çdo gjë tjetër rrëzon marrëveshjen e 5 qershorit. Edhe një shtesë për pyetjen tuaj. Mos na pyesni ne se çfarë do të bëj. Lexoni e zeza në të bardhë fjalën në propozim kushtetues. Ekziston më fjala koalicionit? Kjo është pyetja. Nuk ekziston. Dhe ekziston lexoni dhe mos përtoni relacionin që e shoqëron, që thotë shqip e zeza në të bardhë. Propozuesit kërkojnë heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Cili është përkthimi? Koalicionet të cilat bashkojnë idet, bashkojnë programet, bëjnë sinergji për të marrë pushtetin, janë të pamoralshme për Tiranën. Ndërsa koalicionet që i përcaktojnë pazaret pasgjedhore, pra mblidhen tre këtu e pesë atje, dhe që krijojnë aleanca të paprincipta, dhe por që janë aleanca pazari, këtë kërkon e Tiranë. Faleminderit.